Horoskopi i datës 22 tetor, parashikimi për secilën shenjë. Dashi, një projekt shumë i dashur dhe i ndërruar prej kohësh do mund të realizohet gjatë kësaj dite. Fati do jetë në anën tuaj dhe çdo gjë ka për t'ju ecur për mrekulli. Klima në jetën tuaj në çift do jetë mjaft harmonike dhe e bukur. Do i përkushtoheni më tepër partnerit dhe do bëni plana afatgjata me të. Ju beqarët do bëni mirë të mos hidhni ndonjë hap të nxituar, sepse sot nuk është koha e duhur. Prisni edhe disa ditë për të filluar një histori dashurie. Në punë do ju hapen horizonte të reja dhe gjithçka ka për t'ju ecur akoma më mirë. Në planin financiar të përballeni me vështirësi, por sërish do ja dilni mban. Demi. Sot të gjithë do ju ndihmojnë dhe do ju mbështesin dhe kjo do t'ju ambush zemrën me gëzim të madh. Ju të dashuruarit do keni shumë dëshirë të përjetoni emocionet e fuqishme. Venusi do t'u ajap këtë mundësi dhe do kaloni një ditë të veçantë pranë atij që doni. Në disa momente, pasioni mund të arrijë edhe kulmin. Edhe për ju beqare do jetë një ditë shumë e mirë për të projektuar të ardhmen. Në punë do i keni të gjitha mjetet për të arritur atë që dëshironi dhe askush nuk do ju ndaloj dot. Financat do jenë të mira, por ju do bëni shpenzime të pamenduara mirë dhe gjendja do dobësohet shpejt. Binjakët. Ka mundësi që sot të mos jeni shumë realist dhe të kërkoni gjëra të pamundura. Sidoqoftë për ju të dashuruarit, klima në çift do jetë përgjithsisht e ngrohtë. Jupiteri do ju bëjë të përjetoni momente të mrekullueshme dhe nuk do i harroni për një kohë të gjatë. Nëse jeni beqar, nuk do keni një ditë shumë të qëndrueshme. Herë do keni nevojë për dikë e herë do ndiheni mirë ashtu si jeni. Vendosni se çfarë do bëni dhe mos prisni gjatë. Në punë, para se të pranoni përgjegjësi të reja, duhet të reflektoni me kujdes. Në sektorin financiar do keni shumë fat dhe buxheti do rritet. Gaforrja. Mira ide do ju lindin në kokë gjatë kësaj dite, por nuk duhet të veproni pa qenë plotësisht të bindur për atë që doni të bëni vërtet. Të influencuar nga Saturni, ju të dashuruarit do bashkëpunoni më shumë me partnerin tuaj. Ai do di si t'ju bëjë të ndiheni mirë dhe të lumtur. Ju beqarët fal Marsit do keni mundësi për një takim shumë të veçantë. Në jetën tuaj do ndizet pasioni i dashurisë. Në punë do jetë dielli ai që do ju bëjë të keni vullnet dhe të mos ndaleni para sfidave. Edhe sektori financiar do shkojë më së miri. Papritur të merrni goxha lek. Me kujdes, mos e harxhoni të gjitha sepse do ju duhen për më vonë. Luani, ka mundësi që sot të përhumbeni në mendimet tuaja dhe ndonjëherë edhe të mërziteni pse gjërat nuk do ju ecin si i kishit planifikuar. Kujdes nga kapriçot në jetën tuaj në çift sepse ato mund t'ju sjellin disa konflikte me atë që keni në krah. Nëse keni krijuar një familje dhe keni fëmijë, mundohuni të merrni pak më shumë me ta. Ju beqarët duhet t'i bëni syt katër. Shpirti juaj binjak ndodhet shumë afër dhe po ju pret. Në punë, përgatituni të kaloni një ditë të ngarkuar. Mund t'ju kërkohen edhe të bëni zgjedhje. Planetët nuk do ju ndihmojnë me financat. Ata mund t'ju shtyn edhe për shpenzimet të mëdha. Virgjëresha, sot do dalloheni nga të tjerët. Do ndiheni të lirë për të bërë atë që keni në mendje dhe nga ana tjetër nuk do i nënvlerësoni as të tjerët. Diçka në lidhjen tuaj do shkojë më mirë nga sa e prisni. Do komunikoni më shumë me partnerin dhe do kaloni edhe momente pasionante me të. Mos e lini asnjë moment ju ikëm. Ata që janë vetëm do kenë ndryshime dhe surpriza. Duke se takimi i shumë pritur do të ndodhë sot. Në punë do jeni me shumë fat dhe gjithçka do ju realizohet ashtu si keni dashur. Askush nuk do mundet ju sfidoj dot. Marsi do ju mbrojë në planin financiar dhe ju mund të përfitoni për të bërë edhe ndonjë shpenzim më tepër. Peshorja. Gjatë kësaj dite duhet të bëni të pamundurën për të pranuar kritikat që do ju bëhen dhe për të mos bërë më gabimet e mëparshme. Nëse keni një lidhje, shikojni gjërat me një sy tjetër dhe çdo gjë do shkojë mirë. Partneri do mundohet me sa ka mundësi që t'ju aplocoj dëshirat që i keni shprehur. Plocojani edhe ju disa. Yje do ju ndihmojnë ju beqarëve të hidheni në detin e kënaqësisë dhe ndjenjave. Do keni disa takime shumë të veçanta sot. Në punë do ndërgjegjësoheni disi pas disa gabimeve që keni bërë dhe gjërat do ju ecin më mirë. Pritet një ditë me fat edhe për sa i përket buxhetit. Blini më në fund atë veshje që e keni parë prej kohësh. Akrepi. Nëse doni që gjërat ju ecin mirë sot, duhet patjetër të ndryshoni disa prej tyre, edhe pse jo të hiqni dorë nga disa prej zakoneve. Situata në jetën tuaj në çift do jetë mirë, por shmangni me çdo kusht të vijeni në garë me partnerin. Kjo do sillte edhe ndonjë mosmarrveshje me të.
Ju beqarët nga ana tjetër do takoni dikë i cili do ju bëjë të ndiheni mirë dhe përjetoni emocione të forta. Në punë do ju jepen përgjegjësi të reja, të cilat me pak mundim do i përmbushni me sukses. Do ndiheni krenar për veten dhe nga ana tjetër do merrni shpërblime të mëdha nga shefat. Për financat do përkujdeseni shumë dhe do sakrifikoni edhe ndonjë shpenzim të nevojshëm. E gjithë kjo do kompensohet. Shigjetari, sot nuk do ju kushtoni shumë rëndësi gjërave thelbësore dhe ky do të jetë një gabim i madh. Nëse keni një lidhje të qëndrueshme, duhet të jeni më vigjilent. Tregoni edhe më të butë dhe kujdesuni më shumë për partnerin, përndryshe do mund të keni edhe surpriza të pakëndshme. Për beqarët nuk do ketë ndonjë ndryshim në jetën sentimentale. Në punë do i bëni gjërat si duhet dhe do kaloni edhe sfidat e vështira që mund t'ju dalin para. Ndonjëherë mund të përhumbeni, por disa kolegë të vjetër do ju nxisin të ecni përpara. Në planin financiar do keni tendencë të merrni rrisqe, ndërkohë që është më mirë të prisni edhe pak ditë më shumë për të hedhur hapa. Pritsjapi. Gjatë kësaj dite do jeni pak sa nostalgjik dhe do mendoni gjatë për çastet e bukura që keni kaluar. Për ju që keni një lidhje, lumturia dhe qetësia e lidhjes suaj do jetë prioritet. Nëse e bëni të mundur këtë, do ndiheni mjaft mirë me veten. Ju beqarë do keni një ditë plot ngjyra dhe aventura. Nga fundi i ditës mund të realizoni edhe një takim të rëndësishëm. Merrni gjërat pak më seriozisht. Në punë do ju shkoni gjërave deri në fund me çdo kusht. Në disa momente kolegët mund të bëhen edhe ziliqar, por nuk duhet t'u avini shumë veshin. Bëni kujdes me financat dhe mos shpenzoni më shumë se sa duhet. Ujori. Bashpunimi i hënës me Jupiterin do ju ndihmojë të zgjidhni disa mosmarrveshje dhe të kaloni disa pengesa që keni pasur në çdo fush. Ju që keni një lidhje do jeni shumë tolerant. Gjithçka do shkojë më së miri dhe nëse nuk dini të thoni shumë fjalë të bukura. Përfitoni nga kjo ditë sa të mundeni. Ju beqarët nuk do qëndroni në vetmi, por do keni një jetë sociale shumë aktive. Falëmbështetjes së disa planetëve do keni mundësinë të bëni edhe ndonjë takim. Në punë do fokusoheni edhe më shumë dhe nuk do keni problem dhe të qëndroni me orë të zgjatura. Buxhetin menaxhojeni më mirë në mënyrë që të mos keni probleme më pas. Peshqit. Sa do të mundoheni, nuk do arrini do të keni një ditë të qetë sot. Mirë është që të strukturoni gjithmonë mendimet para se t'i thoni. Lidhja juaj do jetë në tension dhe do keni goxha probleme me partnerin. Mos i përkeqësoni gjërat, por përpiquni të sqaroheni me qetësi. Vetëm komunikimi mund t'ju ndihmojë. As ju beqarët nuk do keni fat në dashuri. Për të mos e mbajtur mendjen atje, më mirë takoni me miq dhe organizoni diçka të kënaqshme. Në punë, për fat të mirë do jeni me fat dhe do e keni më të lehtë të arrini atë që dëshironi. Në planin financiar pritet të keni fat, por gjithsesi vërmuni pak fresh penzimeve marramendse.